Salatu selamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi min wala amma ba'd. E falenderojm Allahun azza wa jall, i cili na bëri të mundur që ta arrim të muajit begat Ramazanit. E lutim Allahun subhanahu wa taala që të na bëjë qëndrueshëm në këtë muaj, ashtu siç don ai subhanahu wa taala. Të ndërua besimtar, në këtë muaj njeriu me fjalë e kontrollon shumë veten e tij. Edhe më së shumti që e kontrollon veten e tij, e kontrollon tek morali i tij. Kjo fe madhështore fe islame, alhamdulillah që erdhi me përmirësimin e moralit. Pejgamberi sa sem tha, gjitu li u temi më karim lë akhlak, kam ardhë Zotit Gjereshanu më dërgoj që ti ngrej moralit e larta. Gjithashtu, në ngritin e moralit e larta, islami fjal uren moralit e dëmshme për të, moralit e ulta. Pra ndaj në kemi një moral që besimtare duhet të fërnoj vetën e ti, që është zemrimi. Zemrimi nuk është gjë e mirë, zemrimi vjen prej shejtanit. Zemrimi, sebebi kryesor është nxitja e shejtanit për keq. Prandaj Zoti Xhelshan na urdhëron në Kur'an, duke na thënë që xhenetit e Allahut Azza wa Xhel janë përgatitur për disa kategori njerëzve. Dhe për tyne janë ato të cilët al-kadhimun al-ghayza wal-afina 'anil nas. Ato të cilët bëjnë durime njerëzit, i falin njerëzit shumë. Dhe Allahu Azza wa Xhel është mbamirësit. Prandaj pejgamberi sa më dha një porosi shumë gjigande dhe shumë të madhe, atit personit që erdi dhe i kërkoj këshil pejgamberi sallasem, i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha, mosu mërzit, fjalë shumë e madhe. Pse? Sepse nga mërzitja vind të këshijat. Pse të mërzitesh, kur Zotit Gjeleshanuhu ka përgatitur për ne dhe për durimtarët, shpërblim të pa fund, ku aje ka fsheh shpërblimin e durimtarëve në gjenetet e ti, e lusë Allahu subhanahu wa taala që na bëj njerëz të dobishëm, njerëz që i falin tjerët, njerëz që i përmbajem zemërimin që nëse zemërojemi, dhe ky muaj që është muaj Ramazanit i begat, na mëson dhe na stërvit neve se si neve ta frenojmë vetët tona, ti frenojmë vetët tona, momentet me fjalë që neve sytemi nga shejtani i mallkuar, elus Allahun xhaleshanu që të na shtojë durimin, elus Allahun subhanahu teala që të na bëjë njerëz të durushëm në këtë muaj të begat, edhe elus Zotin subhanahu teala që ti falim njerëzit, ti mëshirojmë njerëzit dhe ti pranojmë njerëzit ashtu siç janë, që na qetësohen zemrat tona dhe na qetësohet çdo gjë përreth nesh. Edhe nëse ne zemrohemi, pejgamberi sa më ka mësuar që neve të heshtim, ne të ulemi, neve me fjalë ta kthejmë në të keqen në të mirë, edhe neve të jena me fjalë besimtar musliman që e mbajmë zemërimin edhe e heqim atë duke ardhur në adhurimin e Zotit subhanahu wa ta'ala, ashtu si që ka urdhëruar Allahu në Kur'an dhe Muhammedi s.a.s.m. në hadith. E lusë Allahu subhanahu wa ta'ala që këj muaj e Ramazanit në bëj stërvitje në ruajtje të zemërimit edhe në falje ndë njëzve. Wa sallallahu wa sallam ala nabini Muhammed wa ala alihi wa ashabihi wa sallam të islimin këthira.